Qysh, ty s'po t'ecin llafet, a? E, po diçka paska kris qëtu, valla. Që është e qika jem, ti e qika babushit. Po, qika babushit, po. Ama Daut, ti duhesh me ditë që kjo nuse në këtë derë këtu. Normal, unë që e den. Po, e posh, Merita veç emnin ta përmeni ti krrt me në renin qes dheze. E po ku thirr një grua që ka all nuk bën me veç shumë. O bre. Ajo mundu mu la për veti, po lena Allah se Dautin s'mujna me ndrru na ma. Me ndrru jo, veç që kjo është një budallë e gjun gurin, 100 me që mësun e nxjerrin. Kujna i the budall ti? He, më gru. Unë s'pja shoh për të madhe, valla. Pse? Pse? Që po të kallzoj. Që Glea, ti nashta ki drejt. Nashta? O Florian, a je në veti, a je tu e po vetin, qa i tu Ka thonë? dal bre, ka dal qa po gutesh? Dete! Oj, dete! Jo bre Merit, jo bre Merit, se unë e aty një ja kum mbrujt shpin pe, di bre so herë ja kum mbrujt. Edhe diçka, e kum mbrujt rustën. E çka po menon pra? Valla, unë jam të menu veç kur ki me thonë ti po. Po! Po të madhe. Ha, ka i ke shumë në të Adem. Po të kallzoj drejt, valla. Të shaqe i kam. Te shaqa, te motra shaqës. S'ko marrë për dorë, shaqë. E për shko erdhe, pro? A nuk po del muhabeti mirë ma të qikën, a? E, qa ki ti kështu? Allah hile, e je rust aty. Po vetë, valla, bob. Veç gëzofin e kum ndru pak. A, ti që të po them? Ti je tu menu që si të vjen ajo kjo shpi ko mu këthy prap ka e mora? Allah ile pra, veç ti mos bon nëj sen minati. Jo, minati jo. Veç të shohme çfarë ka me po hena jo mrena. O, ke, ke lehe nosën, po edhe shaqen e kish bërë liu. Edhe të shaqa e ka na? Po dhe? Ti nona si e kam besan a qka? Ka po shkon në djalë? Ha, Rust, a të me qatë qikën, ha? Po, bob. Sa do është të mramta? Pse? Se sa të po du mi do 10 e 10. Jo, Barut, jo. Po, erdhë me fol. Po, babosh, Florian e ka ardhë për me fol diçka. Po, mëre? Ani, nisja, ka po dëni me fol. A u kry Rust? Ti punën, e unë e jotja.